Gjukata e Durrësit liroi nga burgu 6 punonjës të portit dhe 2 përfaqësues të kompanisë Bana King, të cilët u arrestuan në 17 korik pasi u konstatua se një konteneri ku dyshohet se ishte fshehur lë narkotike i mungonin elementet e sigurisë. Të enjtën, gjukata caktoi masën detyrim paraqitje për përgjegjësinë e turnit të kamerave në port Skënder Plaku. Për operatorët e kamerave Shefqetelezi, Profitola, Gentian Halili, Rajt Bleta dhe Gjergji Doraci. Në detyrim paraqitje ulan edhe përfaqësuesit e firmës Banakin, Galtin Muhametaj dhe Nazmi Algjata. Ndryshimi i masës u kërkua nga prokurori çështjes Afrim Shehu, ndërsa avokati Gramoz Lika tha se të ndaluarit nuk kanë kryer asnjë veprim në kundërshtim me detyrën që mbanin. Dhe nga veprimet e sidomos nga kryerja pamjeve filmike, delse punojnë si të autoritetit sektor portual, ndërto edhe i mbrojtur premier Skënder Plaku, i cili ka qenë përgjegjës i turnit, nuk kanë kryer asnjë veprim në kundërshtim me përmbushjen e rregullt detyrës. Ja u thash, është rast i rrallë që prokuroria reagon kaq shpejt dhe kjo tregon për një objektivitet të lartë hetimi deri në këtë moment. Në 8 korik në portin e Durrësit u konstatua se në një kontener që i përkiste kompanisë Bana King mungonin 49 arka me banane. Fillimisht u arrestuan 20 persona, 12 prej të cilëve u lan të lirë më 19 korik. Për ngjarjen aktualisht nuk ka asnjë person pas hekurave, duke lënë mister zhdukjen e arkave me banane, ku dyshohej se fshihej kokainë.